Do të dish të vërtetën. Atëherë, kur ishit të ulur aty, Jo, të këtu, këtu. Edhe kur ishit jo, dhe këtu dhe këtu ja, po, po një të gjë, se më pyeti edhe i përgjigja. Pastaj pse s'do të japim llogari? Këtu që Jo, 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 jap llogari, se s'ka ndonjë gjë. Se s'ka ndonjë gjë, më jo. Nuk po flas me Loredanën në shpirt. Ishit Nuk ta ndjek Loredana lojën, pa Të njëjtën, nuk ma ndjek Loredana jo. lojën, po kjo s'është lojë. Kjo është bisedë. Se s'më ndjek bisedën në gjë tjetër. Daj, tash kapeni me këto gjëra kot së koti. Vazhdo, vazhdo e Lori. Si talleni juve, edhe unë nuk po tallesh, apo bëja shaka. Është ndryshe, të tallesh. Këto vërtet mendojnë që çdo diskutim në shtëpi bëhet për Valbonën dhe për Laertin. Kush mendojnë se janë? Ku janë neve dyja? Jemi të joti. No, nuk se të kështu. E lam tek po të loja, të loja që Pyete një, pyete meqë erdhi Valbona, çfarë relacioni ke me Valbonën tani? On and off. Po ndaje mendjen. Është tërë ditën me Olën. Çfarë relacioni ke dhe me Olën një? No, nuk Njëjtin, po po po. Po. Do të ndaj me Valbonën. Do të ndash me Valbonën vërtet se nuk. Domethënë ça ishte kjo ardhje këtu qasje arrogante? Ça po flisni ju për mua dhe për Laertin? Pero... Edhe ti e thua, e mundohesh të justifikohesh. Është një motiv për sa të bëj. E kupton? E marr me mend. E jo, marr nuk është lidhur me Jozin. Nuk është lidhur me Jozin. Jo. Po atëherë s'e kuptoj. Nuk është lidhur me Jozin. Është një motiv tjetër. Është një motiv tjetër.